Horoskopi javor në dritare. Dashi, këtë javë do keni më shumë besim tek vetja dhe do jeni mjaft të sigurt për hapat që do të hidhni. Nëse keni një lidhje, duhet patjetër të bëni ndryshime, sepse kështu si është situata, mund të mërziteni pa mas. Flisni hapur me atë që keni në krah dhe shprehni dëshirat një nga një. Ju beqarë do keni një javë të mbushur me emocione dhe njohje të reja. Më në fund do e ndryshoni edhe perceptimin që keni pasur për dashurinë. Në planin financiar duhet ta shtrëngoni fort ripin, sepse po filluan problemet, keni për të pasur vështirësi akoma më të mëdha. Shëndeti nuk do të jetë i mirë. Shpesh mund të keni probleme që as nuk i kishit imagjinuar ndonjëherë. Për punën ka për të qenë një periudhë e favorshme. Do bëni disa zgjedhje me rëndësi të madhe, të cilat do ua ndryshojnë përgjithmonë të ardhmen. Demi, merrni gjërat me qetësi këtë javë dhe merrni iniciativa të reja. Ju të dashuruarit të nxitur nga Merkuri do keni kurajën të flisni edhe për tema delikate me atë që keni në krah. Do ndiheni shumë më të qetë pasi të keni sqaruar gjithçka. Lidhja do konsolidohet edhe më tepër. Ju beqarë duhet të prisni edhe pak kohë për të pasur ndryshimet të mëdha që keni ëndërruar. Në planin financiar nuk pritet të keni as problemin më të vogël pasi së fundmi keni ditur ti menaxhoni me pikmëri të ardhurat tuaja. Shëndeti duhet pasur më tepër nën kujdes. Në punë do i kaloni një nga një të gjitha pengesat dhe do i arrini më në fund objektivat që i kishit vënë vetes. Binjakët, kjo do të jetë një javë me të vërtet fantastike. Ju që jeni në një lidhje mund të vendosni edhe data për fejesa, martesa, apo edhe zgjerim në familje. Më e rëndësishme është që ju të përjetoni emocione pozitive. Ju beqarët që nuk besoni në dashuri me shikim të parë, këtë javë do surprizoheni pa mas. Në planin financiar duhet i rregulloni patjetër disa probleme urgjente. Shëndeti her pas here mund të ketë shqetësime të vogla. Në punë do të jeni profesionistë vërtet dhe do arrini majat. Gaforia. Yje do ju favorizojnë gjatë gjithë kohës këtë javë. Ambienti në jetën tuaj në çift do të jetë vërtet i këndshëm. Në çdo moment do përjetoni emocione dhe kënaqësi të pafundme. Ju beqarë do jeni të arsyeshëm dhe nuk do rrëdhni me sy mbyllur drejt çdo personi. Në këtë mënyrë do shmangni edhe zhgënjimet. Tek financat yje do ndikojnë negativisht dhe gjendja mund të ketë goxha tronditje. Nuk do të jeni të zotë të kontrolloni veten dhe të ulni shpenzimet. Shëndeti për fat të mirë nuk do të jetë problematik. Do keni mbrojtje të mirë imunitare dhe nuk do prekeni as pak nga virozat e stinës. Në punë duhet të bëni më shumë durim dhe nuk duhet të dorëzoheni lehtësisht. Luani, Venusi do ua përmirësoj vizionin që keni për jetën gjatë kësaj jave. Ndikimi i Merkurit tek jeta juaj në çift do të jetë mjaft pozitiv. Do jeni të qetë dhe të duruar, prandaj nuk do lindin asnjë mosmarrveshje mes jush. Ju beqarët gjithashtu do kaloni momente të këndshme me disa persona të njohur dhe do jeni gati edhe të bëni disa hapa më tej. Me shpenzime duhet të jeni sa më të matur pasi situata mund t'ju dalë shpejt jashtë kontrollit. Shëndeti mund të ketë disa probleme të vogla, por nuk duhet të alarmoheni. Në punë do ecni në bazë të planeve dhe nuk do bëni as pak gabime. Gjërat kanë për të ecur siç duhet. Virgjëresha, shihni vetëm përpara këtë javë dhe mos merrni mundimin ta ktheni kokën pas. Tregohuni më të ndershëm me të gjithë dhe nuk do të keni probleme. Jupiteri do e mbroj jetën tuaj në çift dhe do kaloni plot momente të këndshme. Kujdes duhet të bëni vetëm me xhelozin, sepse atëherë kur nuk e prisni, mund t'ju shkaktoj vërtet probleme. Ju beqarë do keni takime të papritura dhe mund të fillojë një lidhje pasionante. Në planin financiar do ekzistojë gjatë gjithë kohës ekuilibri dhe mund të bëni pa frikë edhe ndonjë shpenzim të vogël. Shëndeti do të jetë i shkëlqyer, po nuk abuzuat. Në punë të gjitha ëndrat do t'ju bëhen realitet, do ngjisni shpejt shkallët drejt suksesit dhe do ndjeheni të plotësuar. Peshorja, këtë javë do jeni shumë të vendosur dhe të bindur plotësisht për të hedhur hapa para. Mirëqenia do mbizotërojë gjatë gjithë kohës në jetën tuaj në çift. Do kaloni vetëm momente të bukura pranë partnerit dhe as që do mendoni t'i hidhni sy diku tjetër. Ju beqarëve do ju rëndoj pafund vetmia dhe kjo mund t'ju shtyjë të bëni disa vendime të gabuara.
Kujdes sepse prej tyre do varet gjithë ardhmja juaj. Buxheti nuk do të jetë ashtu siç keni dashur dhe mund të bëni edhe sakrifica për të mos u rënuar plotësisht. Nëse familjarët ju ofrojnë ndihmë, pranojeni e mos u tregoni krenar. Shëndeti për fat të mirë do të jetë i qëndrueshëm dhe nuk do të keni asnjë lloj shqetësimi. Në punë jeni të motivuar dhe do arrini atje ku keni ëndërruar gjithmonë. Akrepi. Planetet do ju nxisin të merrni vendime të rëndësishme gjatë kësaj jave. Do i jepni prioritet absolut jetës suaj në çift dhe do bëni përpjekje të duhura për të konsoliduar situatën. Marrëdhënia me partnerin do të jetë fantastike. Ju beqarët do kënaqeni pafund pasi do arrini ta bëni për vete një person që ju bënte rezistencë prej kohësh. Në planin financiar gjëra do të ecin shumë herë më mirë se ditët e fundit. Do arrini të hiqni mënjan edhe disa para. Për shëndetin duhet të përkujdeseni akoma më shumë. Në punë nuk do preferoni të bëni shumë ndryshime, por në fakt do jeni të detyruar dhe keni për të përfituar nga të mirat që këto ndryshime do të sjellin. Shigjetari. Kjo javë do të jetë mbushur vetëm me çaste të lumtura. Për ju që jeni në një lidhje nuk do të keni as pak mosmarrveshje. Ju beqarët do realizoni një takim brez lënës dhe deri në fund të javës do të mund të filloni një lidhje të qëndrueshme. Buxhetin do e keni gjatë gjithë kohës nën kujdes, kështu që për asnjë çast nuk do ju dalin probleme. Gjendja shëndetësore ka për të qenë disa herë më e mirë se më parë. Në punë do arrini shumë lart për shkak të durimit, këmbënguljes dhe vendosmërisë tuaj. Britjapi. Këtë javë duhet të jeni shumë të kujdesshëm dhe të mos hidhni asnjë hap të gabuar. Ju të dashuruarit nuk do të kaloni një ditë të qetë. Partneri nuk do të jetë dakord me çdo gjë që ju dëshironi të bëni dhe kjo mund të sjellë debate. Por sido që të vinë punët, mos bëni asgjë që atij nuk i pëlqen. Ju beqare duhet të shihni rreth e rrotull kudo që të shkoni sepse personat interesant mund t'ju shfaqen papritur. Në planin financiar asgjë nuk do të shkojë siç e kishit menduar. Problemet do të jenë të mëdha dhe të njëpasnjëshme, por për fat të mirë shëndeti do të jetë më i qëndrueshëm. Në punë do jeni të fiksuar edhe pas detajeve më të vogla. Suksesi këtë javë do të jetë i garantuar. Ujori. Po nuk u tregua të matur dhe të logjikshëm, gjërat mund të marrin ta të pjetën gjatë kësaj jave. Nëse jeni në një lidhje duhet të tregoheni më të përgjegjshëm dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të hidhni hapa të nxituara. Kujdesa edhe nga disa provokime të partnerit. Ju beqarët do keni një periudhë të mbushur me njohje të reja, por ata nuk do të preferojnë ende të hedhin hapa. Buxhetin mbajini gjatë gjithë kohës nën kontroll pasi shumë shpejt do keni nevojë etike për para. Për shëndetin do kujdeseni mjaft dhe gjendja do vazhdojë të mbetet e stabilizuar. Në punë nuk do jeni shumë energjik ditët e para të javës, por pas së njëjtës shumë gjëra do ndryshojnë. Ndaj mos u ndorëzoni lehtësisht. Peshqit, jave zakonshme dhe pa probleme serioze do të jetë kjo e ardhshmja. Ju të dashuruarit nuk duhet të bëni asgjë që nuk i pëlqen partnerit tuaj sepse mund të keni probleme serioze me të. Merreni çdo gjë shtruar dhe mendoni për të dyja palët. Ju beqarët nuk do mendoheni shumë për jetën sentimentale sepse do jeni të zënë me punë dhe angazhime të tjera. Buxheti nuk do të jetë as pak i keq nëse shpenzoni me kursim dhe maturi. Po u tregua të pamatur, situata do të marrë ta të pjetë. Shëndeti duhet parë me kujdes se asnjëherë më parë. Në punë do të jeni të duruar dhe këmbëngulës. Mund të lodheni paksa, por në fund do arrini atje ku e keni planifikuar.